Ndodhem tani në këndin e intervistës të drekës, do të flasim sot për gjitha nismat që ka ndërmarë Ministria e Mjedisit, duke qënë se sot është edhe dita botërore e tokës, ka patur aktivitetet të shumta sensibilizuese për të ndërgjegjësuar qytetarët mbrojtjet mjedisit, natyrës dhe të ambientit ton të përbashkët. Do të diskutoj sot në studion e Ora News me zonjën Diana Bejko, zëvëndës Ministre e Mjedisit. Përshëndetje dhe mirë se vini, zonja Bejko. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Për të përqendruar fillimisht tek aktivitetet e ditës së sotme, fillimisht simbolika e kësaj dite dhe pak a shumë për çfarë është vendosur si ditë ndërkombëtare. Faleminderit, unë do thoja që kjo është dita ndërkombëtare e planetit apo e tokës, siç transmetohet ndryshe, sepse planeti përfshin gjithë ekosistemet, duke vijuar me tokën, lumejt, ekosistemet të cilat përbëjnë planetin dhe prandaj quhet dita ndërkombëtare e planetit. Kjo ditë ka zanafillën e saj ose nismën e saj në vitin 1970 në Amerikë, ku rreth 20 milion qytetar u ngritën për të protestuar për të drejtat e tyre mjedisore, për një shkelje në mbrojtje të drejtave që ishte bërë në atë kohë në Amerikë dhe numri kaq i lartë i qytetarëve të ndërgjegjësuar që morën pjesë në protestën për mbrojtjen e mjedisit, bëri që kjo ditë të quhej dita e planetit, sepse si ishte parë ndonjëherë më parë, një numër kaq i madh qytetarësh që protestonin për mjedisin. Kjo ishte edhe zanafilla apo nisma e përcaktimit të një dite botërore të planetit, por që Shqipëria, si një ndër vendet që ka dalë vonë nga ish regjimi i atëhershëm monist, ka filluar problematikat me mjedisin pas viteve 90. Dhe për herë të parë Shqipëria e lançon apo promovon ditën botërore të planetit me në vitin 2002. Dhe që nga ai vit, Shqipëria çdo vit datën 22 prill e përdor si ditë sensibilizuese për mbrojtjen e resurseve natyrore në Shqipëri dhe për rritjen e vetëdijes qytetare, e cila të themi të drejtën është në kufit, le të themi minimal, sepse të gjithë qytetarët, të gjithë jemi pjesëtarë të këtij kombi dhe duhet të jemi të ndërgjegjshëm se asnjë institucion nuk mund të promovojë dhe të mbajë në nivelin e standardeve dhe cilësive mjedis që kërkohen për mjedisin, në qovë se vedia qytetare nuk arrihet dhe në qovë se çdo qytetar nuk i përgjigjet respektivisht standardeve dhe kërkesave ligjore. Në bazë të një analize që ju keni bërë në këto gati 7 muaj qeverisje, më shumë se 7 muaj në fakt, zonja Bejko, cilat janë ato pika, le të themi, të nxehta për sa i përket mjedisit që duhen adresuar me shumë urgjencë? Në qoftë se bëjmë një rezume të përgjithshme të gjendjes së mjedisit në Shqipëri, unë do thoja se mjedisi shqiptar sot ndodhet në pika kritike, sidomos kur bëhet fjalë për menaxhimin e mbetjeve urbane, kur bëhet fjalë për menaxhimin e burimeve ujore, kur bëhet fjalë për pikat e nxehta mjedisore apo hotspotet, apo kur bëhet fjalë në fund të fundit për cilësinë e mjedisit, e cila në fund të fundit siguron cilësinë e jetës së qytetarëve dhe siguron cilësinë e shëndetit të qytetarëve. Në qoftë se do i referohemi cilësisë së mjedisit në lidhje me menaxhimin e mbetjeve urbane, unë dua të përmend këtu që Shqipëria ka një plan kombëtar për menaxhimin e mbetjeve urbane dhe ka një strategji kombëtare për menaxhimin e mbetjeve urbane. Duke marrë në konsiderat ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve urbane, është hartuar dhe strategjia e planit kombëtar. Dhe kjo strategji, ky plan kombëtar, tashmë është përkthyer në hartimin e planeve rajonale për menaxhimin e integruar të mbetjeve urbane. Dhe deri në fund të këtij muaji ne prezantojmë edhe planin e fundit rajonal të 12 qarqeve, që do të thotë se ne kemi një kornizë të plotë të planeve për menaxhimin e integruar të mbetjeve urbane, por që kjo do përkthehet në planet lokale dhe masat konkrete që do marrë njësitë e qeverisjes vendore për menaxhimin e integruar të mbetjeve urbane.
Në këtë kontekst, unë dëshiroj të vë theksin në angazhimin e njësive të qeverisjes vendore për të marrë masat e duhura qoftë në vënjen e drejtë të tarifave dhe mbledhjen e tarifave për menaxhimin e mbetjeve urbane. Në qoftë se njësitë e qeverisjes vendore do kenë plane lokale ku të jenë përcaktuar drejtë tarifat për menaxhimin e mbetjeve dhe do të jenë rritur eficienca e grumbullimit të tarifave, unë jam e bindur që ne do të kemi një menaxhim më të drejtë dhe një menaxhim i cili do të na çojë drejt pasjes së një mjedisi sipas cilësive dhe standardeve të Bashkimit Evropian. Sepse ne kemi një ligj i cili referohet kornizës ligjore të Bashkimit Evropian, kemi një platform që quhet strategji që i përgjigjet menaxhimit të integruar të mbetjeve urbane, kemi një plan që i përgjigjet po këtij ligji të Bashkimit Evropian, kemi plane rajonale, por kemi dhe njësitë e qeverisjes vendore të cilat nuk themi se nuk kanë kapacitete, por duhet të rrisin eficiencën e planifikimit më të mirë lokal, të vendosjes së drejtë të tarifave dhe mbledhjes së tarifave për menaxhimin e mbetjeve urbane. Me që jemi te pjesa e njësive vendore, në fakt rreth një muaj, pak më shumë se një muaj më parë, ministri Koka i ka nisur një letër gjithë kryetarëve të bashkive dhe komunave për të marrë masa për pastrimin e territorit, u është lënë afat deri në fund të këtij muaji. Si ka qenë pak a shumë reagimi i tyre, zonja Beko? Është drejt që kjo letër është nisur në gjitha njësitë e qeverisjes vendore për shkak të situatës emergjencës që sot kalon Shqipëria dhe për shkak të ofrimit të sezonit turistik, i cili normalisht përballet me një numër të lartë vizitorësh dhe si të tillë ne duhet kemi të përgatitur paraprakisht gjendjen e mjedisit për t'i ofruar qytetarëve një shërbim të qytetruar, por dhe një shërbim cilësor të turizmit. Dhe në qovë se ne nuk do të kemi standartin e menaxhimit të mbetjeve urbane, edhe fluksi i vizitorve normalisht që nuk është ai duhuri dhe ai prituri. Në këtë kontekst, unë do të thoja që pikrisht nga kjo, ishte nisma e ministrisë tonë për t'i dërguar letër kryetarëve të njësive të qeverisjes vendore për të marrë masa emergjente deri në fund të këtij muaji. Duke parë se situata nuk ishte as pak e mirë. Dhe duke marrë konsiderat pra nivelin e dobët të menaxhimit, sidomos në disa nga zonat urbane dhe sidomos në zonat që kanë prioritet zhvillimin turistik. Kemi patur reagime që është e vërteta nga disa njësi të qeverisjes vendore dhe konkretisht nga disa komuna, të cilat kërkojnë gjetje në një vendi për depozitimin e mbetjeve, të cilat kërkojnë zgjidhje nga Ministria e Mjedisit për hedhjen e meturinave në vendet apo për lejimin e hedhjes e këtyre meturinave në ato vendet të cilat nuk mund të jenë të lejushme, sepse ne nuk mund të pranojmë vend depozitime pranë lumejve, vend depozitime pranë zonave të mbrojtura, të cilat absolutisht janë të kundërligjshme dhe absolutisht janë në dënim të asaj për të cilën së shpejti inspektoriati i lartë i mjedisit, pyjeve dhe administrimit të ujrave do të marrë masa konkrete në gjobitjen e atyre njësive të qeverisjes vendore që nuk kanë angazhuar dhe nuk kanë marrë masat e duhura në po, këtë drejtim. Po, si është zgjidhja në këtë drejtim, zonja Beka? Ku do të depozitohen meturinat? Sepse ne kemi edhe pamje të filmuara që makinat e pastrimit, për shembull, në qytetin e Krujës, pasi mbledhin, grumbullojnë meturinat, i shkarkojnë në zonën e kurorës Gjelbër në Krujë. Çdo njësi e qeverisjes vendore ka dhe duhet të ketë një vend të caktuar depozitimi, e cila me vendim të Këshillit Bashkiak, me ngritjen e një grupi ekspertësh për vlerësimin e një vendi të përshtatshëm si vend depozitim për atë njësi të qeverisjes vendore, përcakton drejt se cili është kushti që duhet plotësoj ambienti apo territori që përcaktohet si i tillë, dhe me vendim të Këshillit të njësive të qeverisjes vendore, përcaktohet si vend depozitimi, por duke marrë gjithmonë konsiderat ligjin për zonat e mbrojtura, ligjin për mbrojtjen e bazeneve lumore, liçeneve që kanë afër dhe të gjitha atyre burimeve natyrore të cilat nuk mund të lejohen
afër terreneve të tilla që konsiderohen si ndotje e përqendruar. A ka pasur masa deri tani nga inspektoriati nëse në rastet kur janë konstatuar shkelje? Normalisht inspektoriati ka funksionuar në një format tjetër sepse deri me datën 21 mars të këtij viti kanë funksionuar agjensitë rajonale të mjedisit dhe inspektoriatet e agjensive rajonale të mjedisit normalisht kanë kontrolluar në rajone dhe kanë vendosur gjoba për njësitë e qeverisjes vendore. Ndërkohë me reformimin dhe strukturën e re është ndërtuar inspektoriati shtetror i mjedisit pyjeve dhe ujrave, një inspektoriat i cili ka kompetencë më të lartë apo më të madhe krahasimisht me inspektoriatin para ekzistues dhe ka kompetencë të plot kontrolli për administrimin e mirë të burimeve natyrore konform ligjit shqiptar. Dhe në këtë kontekst, inspektoriati ka të drejtën e plot të vendosjes së gjobës dhe gjoba, ne popunojmë që gjoba të bëhet ekzekutive, sepse çdo njësi e qeverisjes vendore, shpeshherë në kushtet të ndryshme jemi informuar që ka marrë një gjobë, por nuk e ka paguar gjobe, dhe në rastin e sankcionit ku gjoba është ekzekutive dhe duhet paguhet, sa janë këto raste? Janë të shpeshta këto raste ku janë vendosur masa administrative dhe nuk janë paguar? Në qoftë se marrim periudhën e kaluar, ka patur raste të tilla, ka patur mjaftueshëm, biles unë mund të përmend të paktën dy njësi qeverisjes vendore që le të themi kam qenë edhe prezent dhe nga informacione që kam kanë patur dy herë apo tre herë vënje gjobas dhe asnjëherë nuk janë paguar. Prandaj në këtë rast unë do të thoja dhe kemi diskutuar me stafin e ministrisë që gjoba duhet të jetë ekzekutive, e cila do të jetë e detyrueshme për të paguar nga çdo shkelës i ligjit dhe nga çdo ndotës i mjedisit. Për të kaluar dhe për të folur dhe për një tjetër çështje, ju e thatë edhe pak më parë, duke qenë se sot është dita e planetit Tokë, nuk mund mos flasim për burimet ujore, duke qenë se pjesa më e madhe sipërfaqes tokës është e mbuluar nga uji. Çfarë po bëhet në këtë drejtim? A ka një plan Ministria e Mjedisit për burimet ujore që janë shumëta në Shqipëri? Po, Ministria e Mjedisit faktikisht do të thoja me plot gojë që ka fokus shumë të rëndësishëm menaxhimin e burimeve ujore. Së fundmi është miratuar edhe apo ka hyrë në fuqi ligji për menaxhimin e integruar të burimeve ujore dhe në zbatim të këtij ligji janë përgatitur 6 projekt vendime të tjera dhe janë në pritje të përgatitjes dhe 21 projekt vendime të tjera, të cilat do jenë konform zbatimit të ligjit të në kuadër të ligjit për menaxhimin e integruar të ujrave, të ligjit të BE-s. Dhe në këtë kontekst unë do thoja që Ministria Mjedisit ka filluar hartimin e strategjisë kombëtare për menaxhimin e integruar të ujrave. Ministria Mjedisit si mas tjetër ka filluar hartimin e kadastres elektronike të ujrave dhe një mas shumë e rëndësishme e cila është drejt finalizimit është hartimi i regjistrit kombëtar të përdoruesve të ujit. Sepse përdoruesit e ujit në Shqipëri janë të shumtë, çdo qytetar është përdorues i ujit. Po janë pa dokumentuar. Dhe janë shumica e tyre kanë qenë të pa regjistruar. Dhe sidomos nuk flasim këtu vetëm për përdoruesit jo, e ujit të pishëm, por edhe për përdoruesit e ujrave që përdoren në industri, në bujqësi, në zhvillimet të tjera të ekonomisë, por nga në tjetër edhe për ujrat të cilat konsiderohen të përdorura, apo shkarkimet e ujrave të përdorura, të cilat asnjëherë nuk janë marrë realisht dhe sinqerisht në konsiderat për të monitoruar. Dhe në këtë kontekst, finalizimi i regjistrit kombëtar të përdoruesve të ujit do të na ndihmojë ne në një pasjen e një database të sakt dhe si rjedhoj do të kemi eficiencë në grumullimin e tarifave dhe në investime të mëtejshme në menaxhimin e integruar të ujrave. Çfarë është bërë ndërkohë, zonja Bekon, lidhje me shfrytëzimin pa kriter të shtratit të lumeve dhe ndotjes lumeve, i problem shumë i madh këtu për Shqipërinë? Realisht Shqipëria ka
ose konsiderohet e ndarë në 6 bazene të mëdha lumore, të cilat konsiderohen si baza e fuqishme e prodhimit në Shqipëri. Dhe për qëndë sinqert, menaxhimi i bazeneve lumore kalon shumë për të dëshëruar, sidomos në kontekstin e shfrytëzimit të inerteve të cilat janë konsideruar si thjesht përfitim i bizneseve, por nga ana tjetër nuk ka qenë e ndërsjellët, si të themi, marrje dhënja, sepse çdo biznes në bazë të ligjit shqiptar ka të drejtë të marrë një licencë, por nga ana tjetër krahas shfrytëzimit të një burimi natyror ka për detyrë të kompensoj apo të marrë masa për kompensimin e dëmëve apo për masat lehtësuese të cilat janë të padiskutueshme krahas çdo veprimtarie njerëzore në mjedis. Në këtë kontekst ne po fillojmë hartimin e planeve për menaxhimin e integruar të bazeneve të lumeve të Drinit, të Bunës dhe të Sejmanit me mbështetjen e përmes asistencës së Bankës Botërore dhe me mbështetjen e qeverisë suedeze dhe përmes projekteve të përgatitura dhe ne presim të financohemi nga IPA për tre bazenet e tjera lumore, të cilat absolutisht do t'i nënshtrohen hartimit të planeve për menaxhimin e integruar. Po çfarë pritet të sjellin këto, zonja Beko? A pritet të frenojnë atë barbari të shfrytëzimit të shtratave të lumeve? Pikrisht, hartimi i këtyre planeve do të sjellë si rrjedhoj vendosjen e kritereve të shfrytëzimit, vendosjen e standardeve të shfrytëzimit dhe planifikimin më të mirë të shfrytëzimit të burimeve natyrore. Nga ana tjetër, sot për sot, Ministria e Mjedisit ka bllokuar një sër biznesesh që shfrytëzojnë lëndët inerte në bazenet lumore dhe ju është lënë një afat për le të themi heqjen apo largimin e impianteve të shfrytëzimit për ato biznese të cilët kanë mbaruar licencën e tyre sepse kanë patur deri në vitin 2014 dhe kjo licencë nuk do të rinovohet derisa Ministria e Mjedisit përmes planifikimit të vendosi standarde dhe kritere të mirëfillta në mënyrë që të kemi një balanc, ekuilibër mes asaj që i marrim dhe asaj që duhet të japim natyrës. Sa janë paga shumë këto biznese që janë bllokuar? Deri më sot janë rreth 27 biznese të bllokuara dhe ju është lënë një afat kohor që dhe është lëshuar një urdhër nga Ministria e Mjedisit dhe në qovë se këto biznese nuk do të largojnë impiantet, Ministria Mjedisit për mes task forces që tashmë është ngritur, do të shkoj për të larguar me forcë impiantet nga territoret e shfrytëzimit të inerteve. Zonja Beka, unë ju falenderoj për këtë bistet, me gjithse problemet për mjedisin kanë kërkojnë vërtet një minuta shumë të gjatë për të folur, sot ishte dita në fakt për t'ja kushtuar mjedisin dhe planetit tokë. Faleminderit dhe juve dhe shpresojmë që përmes medjave sa do pak vedia qytetare të jetë pranë ligjit dhe të jetë pranë nevojës për të përmirësuar se çdo gjë duhet filloj nga hapi që hedhim ne si qytetarë në rradh parë dhe pastaj duhet që shteti shqiptar, qeveria përmes saj Ministria e Mjedisit të siguroj standardet dhe të hartoj politika për të mbajtur këto standarde. Faleminderit. Isha në këtë bisedë me zëvendës ministren e mjedisit, zonjën Diana Beko, në ditën botërore të planetit tokë, një ditë që shërben për sensibilizimin për mbrojtjen e planetit tonë të përbashkët e mjedisit, e ambientit, e gjitha pasurive natyrore që kemi në fund të kësaj bisedë. Ju kujtoj edhe një herë dashur miqë për të informuar, në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në adresën tonë të internetit oranews.tv, aty përveç informacioneve të shumta do të gjeni edhe video dhe gjithçka tjetër në lidhje me programet tona. Do të ndajemi këtu së bashku dhe falenderoj për mendjen. Mirupafshim.
aty ku ngjarja ndodh. Informacioni e bën jetën më të mirë. 96.7 për të qenë të informuar, zgjidhni më të mirë. Radio Ora News, 96.7 MHz. Ora News, jo vetëm një opsion më shumë për tu parë. Një mundësi ku të gjithë mund të jeni reporter. Zëri juaj